Shikues të nderuar, nis dhe konferenca e farmacistëve në studion e Mëngjesit Kosovë. Kemi të ftuar dy mysafirë që dojmë për lidhur me këtë temë. Pra është Florina Berisha, kryetare e shoqatës farmaceutike të Kosovës. Po ashtu me ne është edhe Dashnor Nebija, është profesor fakultetit të farmacisë. Mëngjesit, Mëngjesit. Atëherë, Florina, po nisim nga temat që keni përzgjedhur për të diskutuar në këtë konferencë. Është një konferencë lidhëtore me pjesëmarrje të farmacistëve, profesorëve që janë nga Kosova, regioni, po besoj, por edhe vendet të tjera të Evropës, ndoshta edhe tutje. Po të janë kështu disa prej temave kryesore. Okej, shoqata farmaceutike e Kosovës ka mbi 50 vjet aktivitet në Kosovë dhe vazhdimisht ka qenë aktive në organizimin e na i quajmë evente kuadër të edukimit vazhdueshëm profesional. Këtë radhë është konferencë, kemi edhe kongres ose seminare të ndryshme që majmë. Kjo konferencë është tema konferencës është zhvillimet aktuale në shkencën edhe profesionin e farmacistit. Edhe temat janë ato që mendojmë që janë për momentin që na prekin neve si farmacist. Terapitë inovative, metodat e reja të trajtimit problematikave të ndryshme shëndetësore. Ka mu diskutu gjithashtu edhe përdorimi ose rezistenca antimikrobike, a jemi në kohë për preventive në rezistencës mikrobike që sot është shumë e diskutueshme. Kemi fati me pas ligjërus. Mune me thonë se çdo ligjërus që është në konferencë janë kryesisht ligjërus kosovar që janë thirrur në temat cilat do t'i ligjërojnë. Kemi gjithashtu edhe ligjërus kosovar, gjithashtu që janë ligjërus në universitet si profesor Diamanti që përmendëm në Gjermani, edhe drejtora klinika është një jetëm kohë. Kam diskutu gjithashtu tema tjera që kanë bëjmë me raportimin e veprime avansore, që është pashtu një temë shumë e re në zhvillim e sipër edhe shumë e rëndësishme për neve si farmacist. Pashtu në pjesën e fundit kemi edhe tema për nutricionizëm, pak a shumë për mënyrën tonë të zhvillimit të tjeshëm, edhe tema e fundit janë diskutime me farmacista, kryesia shoqatës, për problemet aktuale që kemi në sektorin farmaceutik, si puna nivelizimit çmimeve, kontraktimi barnatoreve, mënyrën që shohim na edukimin e vazhdueshëm profesional, çka mundemi mi ofru farmacistat edhe ç'është ajo që ata dëshirojnë, edhe sa jemi të gatshëm na si farmacist me marrë përgjegjësi të reja. Duke qenë se është një temë shumë e gjerë dhe vazhdimisht ka kërkesa, diskutohen çështje të ndryshme për sa i përket farmacisë. Mbahen edhe shumë shpesh konferenca për farmacistët. Çfarë do të ketë ndryshe kësaj radhe? Sigurisht se kjo konferencë ka edhe veçoritë të veta, do të karakterizohet nga një adresim, do të thotë i asaj materie si atyre problemeve që janë shumë aktuale dhe shumë dinamike sot në zhvillimet moderne të farmaceutikës. Në mbi të gjitha këtu flasim për banat që janë bana bioteknologjike që përfitojnë me anë të teknologjisë kombinante të ADN-s. Edhe ato bana janë bana produkte të cilat kanë revolucionarizuar trajtimin, terapinë e shumë sëmundjeve, veçanërisht në sferën onkologjike, në sferën e sëmundjeve inflamatore kështu me radhë. Mirë po këto bana për shkak të procesit tyre të komplikuar të prodhimit rezultojnë që të kenë një kosto të lartë, gjë që rrjedhimisht shkakton edhe një mungesë të qasjes pacientëve dhe përballueshmërisë, gjithashtu jo vetëm pacientëve, po edhe agjencioneve të sigurimit apo edhe të shteteve të ndryshme që mund të sigurojnë këto bana dhe të janë pacientë kanë qasje të barabartë në to. Rrjedhimisht në botë ka zhvillime të reja që përpiqen kompani të ndryshme farmaceutike të prodhojnë bana të ashtu quajtura gjenerike për këto bana që janë me kosto të lartë, mirë po në fakt duke qenë se këto bana prodhohen nga burimet biologjike, ato nuk mund të kenë bana gjenerike, do të thotë, po është një koncept i ri që ka dalë banave biosimilare. Kjo çështje do të diskutohet detajisht apo sepse edhe në Kosovë banat biosimilare çdo ditë më tepër janë të pranishme. Këto janë versione, do të thotë, më lira me çmim më kosto më të përballueshme. Po sa i përkrani ju këto bana? Po ne dim se farmacistët pak janë skeptik në këtë. Po, shifni, do të thonë përthithja e këtyre banave në arsenalin terapeutik të vendeve të ndryshme varet natyrisht nga kostoja, por varet natyrisht nga kualiteti apo sot agjencitë regulative të cilat merren me regjistrimet e banave, me veçanti Agjencia Evropiane e Banave dhe Food and Drug Administration e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ata i kanë rrugat që janë shumë rigoroze, edhe këto bana do të thotë i plotësojnë kriteret e kualitetit. Por çështja është në vendet në zhvillim, këto bana prodhohen si kopje ose bana që janë gjoja se bana biosimilare, në fakt mund me paraqit rrezik për pacientët, sepse ato nuk i vazhdojnë, nuk regjistrohen me rrugën e cila është rrugë legale të thona që imponon apo shumë analiza, do të thotë që në mënyrë të garantohet siguria dhe efikasiteti të banave. Më tepër ne do të diskutojmë gjithashtu edhe për
Terapitë që janë tash inovative dhe terapitë që janë të banat biosuperiore tash të quajtura, veçanti të sfera e kancerit të gjirit dhe sfera e trajtimit të smundjeve reumatike, edhe këtu ne nuk themi që me këto bana do të shërohet plotësisht ndonjë smundje, por këta kanë me qenë një kontribut i fuqishëm në atë arsenalin terapeutik i cili qëndron në dispozicion të klinicistët. Pastaj, siç ktheki edhe kolegja se ndërlidhemi me diskutimin para prag, do të diskutohen edhe aspekte të ndryshme të produkteve të cilat jipen në banatorë dhe pa recetën e mjekut, në veçanti do të diskutohen apo banat që janë ato acidet e larta yndyrore të pangopura, kanë rol të madh në sistemin kardiovaskular, në sistemin inflamator. Pastaj të diskutohet edhe gjithashtu mbi rezistencën antimikrobikëve, do të kemi një ligjërues shumë kompetent apo që ka ndërsi e përvojë edhe ndërkombëtare, edhe do të sjellë rrisit aktuale. E kam diku tjetër, ta zëm Florina, këto temat që janë përzgjedhur, që po i përmendni edhe ju dhe profesori për të diskutuar dhe për të ligjëruar nga njerëzit e fushave në konferenca, janë tema që janë tema aktuale gjithandej nëpër konferenca ndërkombëtare, apo ne në këtë hap jemi më mbrapa dhe duhet të diskutojmë për realitetin e Kosovës. Për shembull, nëse po lidhemi te ajo që tha profesori te marrja e banave pa recetë, nuk e di nëse ndodh diku tjetër në vendet e zhvilluara, kështu që kjo është specifike për vendin tonë. Okej, profesori e cekti disa barna, se barnat janë kategorizuar me barnat që jepen ekskluzivisht me recetat mjekut, edhe barnat që munden më marrë pa recetat mjekut, që na i quajmë barnat që jepen OTC produkte. Kështu që sot kam u diskutuar edhe produkte të cilat munden më dhon pa recetë mjekut, edhe përdorimi këtyre barnave është tregu se nëse përdoren si duhet, në momente duhura mundet me parandalu përdorimin e barnave cilat janë me recetë mjekut. Mundet me qenë parandaluese të smundjeve të ndryshme. Sot kanë më trajtu ekskluzivisht tema cilat janë, mendojmë, trend botror. Trajtimi inovativ profesori e cekti produktet biologjike, me produkte biologjike nuk kupton produkte që janë pothuajse të njëjta me organizmin tonë ose të njëjta me organizmin tonë. Në botë është dëshmuar se sot organizmat ndryshëm, po flas studime shkencore të verifikuara, organizmat ndryshëm i pranojnë ndryshe barnat. Edhe bon sot ka terapi individuale, një produkt mundet me qenë efikas të unë, por jo domosdoshmërisht është çdo kush tjetër. Këto janë produktet biologjike ose biosimilare të ngjashme me këto që ne i quajmë, që krijon, po jo domosdoshmërisht edhe vetëm këto. Rezistenca antimikrobike është problem botror. Ka shumë vite që nuk zbulon antibiotik 3 ose me spektër ma gjon veprimit. Vitin e kalum FDA e ka aprovu një antibiotik 3, po që nuk ka ndonjë specifikacion ma tepër të madh. Nuk është vetëm Kosovë, na shuhemi për përdorim tepër të antibiotikëve është fakt, po është problematik botrore. Po shkojmë drejt asaj që bakteret po krijojnë rezistencë dhe antibiotik nuk po japin atë efekt cili është i pritshëm, kështu që kjo është temë, unë me thonë, nivel botror. Të njëjtën kohë ligjërues që janë ligjërues shumë të thirrur në tema të cilat do t'i ligjërojnë, që kanë përvoja ndërkombëtare, edhe studime gjithashtu të mbaruara ndërkombëtarisht. Na kemi me qenë fokusin ekskluziv në këto, na si farmacistë sa mundemi me kontribu këto. Se është rezistenca antimikrobike nuk rrjedh vetëm për farmacistit, është shumë në ndërlidhur edhe me faktorë tjerë, prej strukturave të nalta shtetërore që na vazhdimisht kërkojmë protokollet klinike të trajtimit të smundjeve, te përshkrimi i mjekut edhe deri në shitja ambulatore. Megjithatë, agroni besoj pati fjalën te qasja e këtyre barnave pa recetë. Konkretisht për shkak të antibiotikëve të ne, duhet të pranojmë se kemi qasje shumë të lehtë. Na realisht ndonjëherë i quajmë edhe jashtë personave, cilët nuk mund të marrin. Mundemi me thonë që profesor Dashnori e thotë shumë mirë për recetën, është institucion veti puna recetës. Nuk është problematik vetëm e farmacistit. Mënyra e përshkrimit recetës, ku përshkruhet receta, si përshkruhet receta, deri te shërbimi i recetës në banatore është e lidhur vazhdimisht. Na kemi probleme në start, do të thonë prej mënyrës përshkrimit, prej përshkrimit ose të ngjashëm të recetës deri në shitja. Kjo është fakt problem që ndoshta nuk e hasim në shtete tjera. Ka qasje pak më të lehtë në banatoret tona, në barna të cilat jepen ekskluzivisht me recetë, po nuk është problematik vetëm me banatoreve. Mendojmë që këtu do me punu, po janë procese të cilat rregullohen besojmë shumë me sigurime shëndetësore. Është punu në i recetën, se po quhet recetën elektronike, që ka më shku direkt për mjekut në për barnatore, edhe besojmë që kjo punë, po shpresojmë paktën që në vitet në vazhdim, paktën dhe në vitin tjetër që ka më përfundu. Është një problem shumë e mirë.
Jo, kur e kisha të tema, se ne mund të diskutojmë diçka që diskutohet asëm në Amerikë, në Gjermani, në Francë, po konteksti është tjetër, do të thonë ato nuk mund të implementohen base shumë lehtë në vendin tonë. A mjafton thjesht të merren informacionet apo të shkohet drejt atij zhvillimi që edhe ato të mund të implementohen, do të thonë lehtësisht edhe tek. Po, shifni për sa përket këtyre temave të sa lidhen me aktualitetin, do thotë përkitazi me rrugën e shëndetit të pacient, promovimin e shëndetit të ne qasja në barna është një komponent shumë e rëndësishme. Nëse ju keni barnat, edhe barnat kanë një kosto të lartë. Ato barna nuk janë efektive me një shoqëri. Se në fakt nuk ka kush të sigurojë ato. Dhe ne do të thotë me këto ligjërata do që ta sensibilizojmë edhe opinionin, në mënyrë që organizmat të natë janë kompetent që të sigurojnë pacientëve terapitë edhe më të avancume, do të thotë ta gjojnë një rrugë e cila ka me siguruar pacientëve produkte kualitative dhe që cilat kanë efekte duhur. Në anën tjetër kur fol për dispenzimin e barnave pa recetën e mjekut, në farmaci edhe në botë edhe në Kosovë, farmacisti është profesionisti shëndetësor i cili është më i qasshëm, dhe për cilin nuk do të më bëhet termin, nëse një pacient drejtohet me një banatore në farmaci nuk ka nevojë të bëjë termin, edhe atë farmacisti duhet që ta ushtrojë profesionin e vet në konsciencën më të lartë, në nivelin më të lartë përgatitje profesionale. Aty vjen në shprehje pastaj këshillimi i duhur, po në mënyrë që terapia të ketë rezultate dhe gjithashtu mos të keq përdoret një barë ose në mos të bëhet përdorim i gabueshëm. Kjo ka direkt lidhet me rezultatin e një barit të pacientit caktuar, por gjithashtu edhe me të zonë në raste konkrete antibiotiket me parandalimin e rezistencës së kështu me radhë. Thotë ne në konferencë do të përpiqemi që ato të arriturat shkencore që janë në botë aktuale natyrisht bëhen apo edhe implementueshme në Kosovë. Unë nuk e di, nuk merremi ne tash me raste konkrete, por për shembull Kosova ka pas një problem i inzulinave biosimilare, ta thonë, dhe ne me studentët gjatë diskutimit të kësaj çështje kemi marrë në përfundim që shpesh njerëzit diskutojnë për këto barna, në fakt nuk e dinë se çka do të thonë. Po. Ne kemi për obligim që të njoftojmë në mënyrë profesionale, në mënyrë shkencore, në mënyrë kualifikuar të gjitha palët e interesuara, mbi të gjitha ato organizmat që janë kompetente kanë për detyrë që të rregullojnë barnat në Republikën e Kosovës, apo që të kanë njohuri adekuate dhe konform asaj ata të veprojnë në mënyrë më të drejtë, e cila po thona në fund pacientit garanton një terapi e cila është edhe e qasshme, po edhe e cila është thotë e sigurt për të përdorur. Flasim në tutje për konferencën, a mund na tregosh se kush janë të ftuarit këtë vit? Po ne kemi disa ligjërues. Një ligjëruesi është nga jashtë, është profesor Diamantaçi, i cili është njëkohësisht një drejtor i një klinikës në Gjermani. Profesor Thaçi është edhe një shkencëtar i shuar, i cili mirret pikërisht me banat biologjike në smundjet dermatologjike dhe jo vetëm, sepse ato smundje kanë ndërhyrje apo përfshihen edhe në fusha të tjera terapeutike, por nuk do më fol tash. Profesor Thaçi sot ka me diskutuar detajisht lidhur me punën e vet në Gjermani. Pastaj lektor tjetër është profesor Lul Raka, i cili është pi ekspertave tonë që vazhdimisht është i angazhuar me organizatën për shëndetin shëndetësisë, apo mirë drejt për drejt me shumë aktivitete dhe një aktivitet që ka dhënë kontribut të madh në Republikën e Kosovës është puna e rezistencave antimikrobike. Gjithashtu i kemi edhe dy ligjërues, të cilët janë tash që kanë doktoruar kohët e fundit. Njëri nga ato është një profesor që mirret me inflamacionin, profesor Armandaci, apo ka doktoruar jashtë shtetit, profesor doktor Valdetuka, që është asistent fakultet, gjithashtu ka doktoruar jashtë shtetit, janë do të thotë doktorë shkencës që janë dëshmuar me punime shkencore apo në lidhje me këto çështje që diskutojmë, për shembull profesor doktor Uka mirret me studimin metabolomikës së fungeve, të kërpudhave. Dhe na e dim që këto metabolitet sekundare që gjenden në produkte natyrore janë një burim i pashtershëm i komponimeve drejtuese na i quajnë, ose kandidatëve për barna, të cilat pas optimizimit të tyre janë barna mjafton të përmendet antibiotiket, antibiotiket të cilët do të thotë shumica atyre rrjedhin nga produkte natyrore, nga kërpurdha të ndryshme, nga bakteret të ndryshme kështu me radhë, mirë po sot niveli i studimeve në atë fushë ka rezultuar të jetë më i komplikuar, të bëjë metabolomika do të thotë është thona përmbledhja të gjitha metaboliteve në një qelisë caktuar, apo edhe ndjekja të gjitha rrugëve të ndryshimeve, prej aty më pas barna të reja, gjithashtu nëse studion kërpurdhat të ne ato varen edhe siguria e ushqimit, e dim se është kontaminues të ushqimit, veçanërisht
Në tash kohë të fundit, mos që kemi një problem të ngritjes temperaturës, apo mundën me pas disa gjene që janë tjetëra më aktivizua, apo disa lloje të kërpudhave që mundën me pas metabolitë gjithashtu që janë të rrezikshme, që janë pa njoftura kështu me radhë. Pastaj në sesionet e pasdites do të kemi ligjërues që merren me probiotiket, prebiotike, do të thotë janë disa komponime të cilat gjithashtu mbaratore jepen paracitet e mikut, po janë shumë të rëndësishme për shërim apo janë këto soje të bakterieve thona që përdoren kundër diares, ose bakteriet të ndryshme që përdoren në të shëndetit ginekologjik thona. Pastaj një fush që do të diskutohet gjithashtu është dhe siguria e banave, farmakovigilenca, kjo është një shkencë cila merret me studimin e detektimit, zbulimit dhe reaksioneve të padëshiruara të banave, të cilat mund të lajmërohen çdo kohë apo pavarësisht nga doza e barit, dhe që punëtorët shëndetësor ato reakcione duhet t'i analizojnë, edhe të marrin veprime në mënyrë që të interceptohet apo veprimi i dëmshëm i barit në organizëm, marrin veprime të informimit popullatës, profesionistëve shëndetësor që të po ndryshimi për shembull i fletutëzimeve, për një reakcion që nuk është njoftur që të futet fletutëzime kështu me radhë. Do të thotë janë tema që janë dinamike dhe janë gjithëpërfshirëse. Edhe po besoj që zgjojnë shumë interes të farmacistëve për të ndjekur sepse janë ligjërata po besoj cilësore edhe informacione të reja që ata mund t'i marrin. Florina, krahas edukimit të farmacistëve që është edhe obligimi i shoqatës dhe po besoj që kanë interes ata për tu edukuar në vazhdimsi. Është, si më thon, një farë lloj detyre kushtimisht po e them me shoqatës, edhe edukimi i pacientëve për përdorimin e barnave dhe për rrezikun e përdorimit të barnave antibiotikëve pa kontroll. Faktikisht, farmacisti ka direkt qasje me pacientin, kështu që edukimi i pacientit për anës farmacistit është linja e parë për përdorimin e drejt barnave dhe parandalimin e përdorimit barnave të panevojshëm. Përmes edukimit farmacistit, shoqata farmaceutike tenton që me eduku edhe pacientat. Na shoqata farmaceutike kemi bo bashkëpunim me Universitetin e Prishtinës për edukimin e vazhdueshëm profesional të farmacistave. Tendenca jonë do t'jetë të ardhmen të tentojmë të jemi influencues në mënyrën e trajtimit edhe të parandalimit të sëmundjeve të ndryshme. Bashkëpunimi me shoqatat e ndryshme tjera shëndetësore, edhe ngritja e çështjeve të caktuara, për shembull për një ditë ndërkombëtare e diabetit, mënyrën çysh një pacient me diabet duhet të ta kujdeset për veten. Këto janë faktikisht edhe na që i quajmë përgjegjësitë e reja të farmacistit, përgjegjësitë që janë rritje e sipër, që do trajtohen gjithashtu në konferencë, sa jemi të gatshëm si farmacistë na me marr përgjegjësitë e reja. Konsiderohemi niveli i parë shëndetësor në mundem të thonë se shtetet evropiane dhe botërore barnatore caktuar e mbledhin nëse kanë na mungon kjo ide statistikat ose lista e pacientave tonë barnatore caktuar. Nëse na një barnatore kishme pas për shembull databazën e pacientave të vetë dhe i dini ka 10 pacienta me probleme kardiovaskulare, probleme të zemrës, mund t'i thras ata dhe t'i trajnoj për mënyrën e ushqimit, aktiviteteve fizike, edhe thjesht për një mirëqenie më të mirë të vet. Tendenca e shoqatës farmaceutike faktikisht është edhe kjo. Kjo është një nga planeve tona të ardhshme që përmes edukimit na si shoqat farmacistave t'i edukojmë pacientat për një mirëqenie tyre më të mirë. Ka me qenë një prej misioneve kryesore të shoqatës, edhe realisht është sot trend, thirremi si farmacist me marrë sa më shumë përgjegjësi. Një pyetje shumë thjeshtë gjithmonë mundet më bën barnatore kur shkon një pacient me probleme me zemër, a konsumoni duhan ose të ngjajshëm, thjesht për mi tregu sa është i dëmshëm këto raste ose të ngjajshëm. Një pacient me diabet a konsumon produkte jo domosdoshmërisht vetëm me sheqer, po edhe me yndyrna, janë elemente shumë të vogla ose dy barna kur merren, por që për pacientin janë shumë domethënëse. Edhe krahas terapisë sot ndihmonin shumë siguri. Po. Po nuk e di, ndoshta gjendja nuk është aq e kënaqshme sa ne do donim të ishte, por vedia e qytetarëve të Kosovës ka filluar që të ngritet apo jo? Po, më të thuhet që sigurisht me sidomos mjetet e informimit është më radhë, mirë po njëkohësisht në Kosovë dhe janë krijuar institucionet të cilat janë kompetente apo mbi të gjitha janë institucione i agjencionit për barna, për shembull, agjencioni kosovar për produkte medicinale, shtoda farmaceutike e Kosovës, gjithashtu shoqata farmaceutik të Kosovës dhe shoqata tjera të cilat fokusohen në aspektin farmaceutik dhe edukimit farmaceutik gjithashtu përpara ne nuk kemi pas fakultet farmacisë. Po, shifni, disa aspekte që ne i diskutuam tash këtu, ato do të me qenë aspektet të cilat përfshihen edhe në kurrikullën e studentëve dhe në fushveprimin e përditshëm të farmacistëve.
Këtu mbi të gjitha po folim për ato aspektet që lidhen me farmakoterapinë apo me menaxhimin e farmakoterapisë, me rezultatet e farmakoterapisë të pacientëve kështu me radhë. Këto çështje duhet të jenë çështje të cilat farmacistat e ne duhet të mësojnë më mirë, sepse tash roli i farmacistit po ndryshon përpara të thotë produkte medicinale se bari u konsiderua më shumë si një entitet kimik i cili duhet të përgatitet në laboratorë, përgatitet përgatesa të ndryshme, por tash është si shërbim apo se ka evoluar edhe roli i farmacistit në botë. Do thotë tash farmacistët do thotë nuk kanë vetëm rolin e dispenzimit, rolin klasik të barit, po do thotë ata kanë rolin edhe për me edukuar pacientët kështu me radhë. Mirë, po kjo nuk është një rast i izoluar, aspekti farmaceutikës së shoqërisë tonë. Është një pasqyrë veç e zhvillimeve në tërësi që janë në shoqëri dhe në veçanti në sektorin e mjekësisë, në sektorin e shëndetësisë. Këtu sigurisht që nuk ka vend për vetëkënaqësi, apo ne duhet shumë të punojmë apo që në fakt të arrim disa standarde dhe synimi i kësaj konference pikërisht është që Kosova ka ofroje ka standardet evropiane, që studimit të vëllë që është një qëllim në vete, apo në qoftë se ne arrim në një mas të arrim, këtë do të ishte më qenë një sukses. Pra, të mos përfundoj roli i farmacisit brenda farmacisë, të shkoj edhe tutje, edhe të edukimi që është shumë i rëndësishëm, sepse në fakt thomë që përveç barit fjala shërën, apo nuk e di në farmacisë e përdorni ju, ose e keni primar barin, ilaçin, po. Na e qenë efekti placebo. Efekti placebo, po që ka një rol psikologjik shumë të rëndësishëm për atë që vuan nga një problematik, nga një smundje, çfarë të qoftë. Shumë faleminderit që ishit sot në studion. Të ndruar shikues, tani do të lidhemi me kolegun tonë Artan Muaxheri, cili e ka të ftuarin e tij Besim Hasani, kryetari i Komitetit Olimpik të Kosovës. Dhe arsyeja pse do të bisedoj është një festival shumë interesant, pra është festivali sportiv për parafillorët, sot mira fëmijë nuk e di, të shkollave, të qerdheve, të kopshteve të ndryshme do të takohen në Prishtinë dhe do të garojnë në disa prej sporteve që janë shumë interesante dhe do të jetë besoj diçka shumë atraktive edhe për të parë edhe për fëmijët do të jetë një përvojë që do ta mbajnë mend shumë gjatë.